Të Borgjë është gjumi që ti kemi në ty, por të lutem disa pyetje të shpejta. E para, materialet nga Turqia u morën ndërzim? Po, Ministër, ka filluar tashmë shpërndarje në të gjithë spitalet rajonale dhe universitare të gjithë elementëve dhe pikërisht paketave të mbrojtjes personale për mjekët, falë një angazhimit me njëhershëm edhe ata çfarë qeveria turke të vuri në dispozicion këtë kanal të menjëhershëm të eksportit pas një pengesë, pasi siç dihet një ndër problemet që nda sot në botë është pikërisht lëvizja apo transporti i mjeteve të materiale mbrojtëse dhe vendosja në gati të gjitha shtetet e kufizimit e eksporteve ka krijuar një problematikë gjithashtu shumë sisteme shëndetësore. Për fat ne jardim shumë për derë shtetit turk që është angazhuar me njëherë dhe krijuar këtë korridor të shpejt të transportit të mallrave personale, pra të mbrojtjes personale të mjekëve dhe infermierëve tan. Sot është bërë edhe njëherë furnizimi duke rritur stoqet që ne kishim në magazinat tona, por kanë krijuar shumë siguri për ministrin, pasi çdo furnizim që vjen rrit stokun dhe sigurisht rrit edhe të gjithë po themi atë mjetët, kryon pra gjithë atë panoramë mbrojtëse që ka nevojë mjetët të kemë. Nërko që në shifra konkrete, ne sot kemë shpërdarë më shumë se 50.000 elementet të setet e mbrojtës personale, presim që në punitime të vazhdim të kemi 167.000 maska në dispozicion, 167.000 veshje të padepërtueshme, doreza vishkide, më shumë se 50.000 tyvek pritën të vinë për sëri, 30.000 syze mbrojtëse, ekrane mbrojtëse, gjithashtu dhe gjithë të rije gjithë të tamë dhe ka shumë të nevojshë për të krijuar pikërisht ato armën që sot në duhet që dhe barira mbrojtëse nda virusit për gjithë personelin tonë shëndetëtarë. Pra, ne jo vedem që kemi kryu fundin për të rritur stokun, për të dhvijojmë gjithashtu me këtë kanal dhe korridor komunikimi për të krijuar dhe për të mbështetur e më shumë mjekët dhe infermierët në luftën kundër tiranisë së padyshme. E bët sot atë bisedën që ishte planifikuar me homologun apo akoma? Jo, kemi qënë në këshillin e sigurisë dhe homologu kishte ato orare të lira, që që dhe ose në darëzbon, ose në esë në gjithë dhe zaurojmë bisedën me të për si supportin që të në japën dhe kanë kuruar të në japën në fakt tashmë për e ditë është që e duke. Ok, se duhet theksuar që ta dëgjojnë edhe ata që në ndjekin që këto të gjitha janë materiale të blera nga qeveria jonë, pra janë pjesë e buxhetit luftës, por nderi i madh dhe faktikisht avantazhi i jashtëzakonshëm falë të nderi është që qeveria turke me urdhët e presidentit hapi kanalin e eksportit, sepse ne kemi pasur edhe anullime, pra angazhimet marra më parë dhe pastaj anullime si rezultat i vendeve që kanë mbyllur kufit për të eksportuar këto lloj materialesh. Dhe kjo e bën shumë më të komplikuar këtë luftë dhe kjo e bën domosdoshme që ne tani të garantojmë rezerva dhe këto që erdhen janë një rezervë e konsiderueshme dhe do vazhdojmë me rezervat e tjera. Fal këtij kanali të hapur që kemi dhe tani nuk kemi atë ankthin që mos na mbyllin, mos nuk na hapin kanalet. Kështu që kjo ishte për tu nënvizuar dhe të falenderoj që edhe e vlerësove që ta dëgjojnë edhe të tjerët, sepse është realisht një hapje ekskluzive kanali, ndërkohë që Turqia si dhe Kina apo ndonjë vend tjetër janë të mbytura nga kërkesat, por me urdhën e presidentit kanali u hap. Tjetër për testet, jemi duke bërë më shumë teste, apo jo? Dy fjalë për këtë edhe mbase, nëse mund të thuash diçka, nuk e di, kjo është në zgjedhjen tënde përsa i përket konfidencialitetit lidhur me shifrat dhe me parashikueshmërinë që me sa unë ndjek